Kushtet financiare të pensionistëve u përkeqësuan më shumë këtë vit nga agresiviteti i spiralës paga inflacion. Në vitin 2018, pensioni mesatare ishte sa 31% e pagës mesatare bruto, ndërsa në 6 muajin e parë të këtij viti ky raport arriti në 25%. Përqindja e personave që nuk plotësojnë kriteret për pagesë të plot, por rritet me shpejtësi nga viti në vit. Në qershor të këtij viti, pensionistët me pagesë të pjesme përbënin 50% totalit të pensioneve të pleqërisë nga 45% në vitin 2021. Ndërsa pensionet e reja që u lidhen me vitin 2023 ishin 11% më të ulta se pensioni mesatar. Pensionet e pleqërisë janë 50% më të ulta se mesatarja rajonale. Sektori privat dhe i publik dhanë sinjale pozitive për rritjen e pagave, teksa nga ana tjetër, inflacioni po bëhet i qëndrueshëm, sidomos për shportën e ushqimeve, që zotëron shpenzimet mujore të pensionistëve. Diferenca mes pensionit mesatar dhe pagës mesatare e njohur si shkalla e zëvendësimit, por përkeqësohet vit pas viti. Në gjysmën e parë të vitit 2023, pagat u rritën me mbi 9% në krahasim me fundin e vitit kaluar, ndërsa pensionet mbeten në vend numëro. Në anën tjetër, çmimet e ushqimeve u rritën me mbi 10%, ritme dyer më të larta se inflacioni në pjesën e parë të vitit.